Ukraina përdori sot për herë të parë sistemet taktike të raketave të ushtrisë amerikane të njohura ndryshe si ATACMS për të goditur objektiva brenda Rusisë. Shtetet e Bashkuara i dërguan këto raketa në Ukrainë vitin e kaluar dhe ato janë përdorur për të goditur objektiva ushtarake në territoret ukrainase të pushtuara nga Rusia, por jo në territorin rus. Ukraina u kishte kërkuar aleatëve prej muajsh që të lejohej të godiste me këto armë objektiva për tej kufirit. Por çfarë i bën këto raketa më efektive se ato që Ukraina ka përdorur deri më tani? Matthew Saville është drejtues shkencor për çështjet ushtarake në Institutin Mbretëror të Shërbimeve të Bashkuara në Britani. You have something like the HIMARS launcher. Deri më tani janë përdorur raketa të tipit HIMARS, që janë relativisht të vogla dhe që nisen me grup për t'u drejtuar me saksi një objektivi. Nga një sistem HIMARS lëshohen rreth 8 raketa njëkohësisht. Sistemi ATACMS nis vetëm një. Por ajo është një raketë balistike. Është e vogël, por efektin e ka të madh, duke qenë se është një raketë balistike zbret në një kënd të vështirë dhe me shpejtësi shumë të madhe, dhe është gjithashtu e drejtuar me saktësi. Avantazhi është se ka një rrezë shumë të gjatë, thot zoti Saville. The advantage you have is that it's got a much longer range. Raketat balistike të sistemeve ATACMS, të prodhuara nga kompania amerikane e hapësirës ajrore dhe mbrojtjes Lockheed Martin, kanë gati dy fishin e distancës së goditjes së shumica raketave që disponon Ukraina, deri në 300 km. Ato mund të bëjnë goditje të sakta ndaj pistave të avionëve, depove të municioneve dhe infrastrukturës strategjike. Ekziston gjithashtu opsioni që sistemet ATACMS të përdorin një variant municionesh thërmuese që mund të rezultojnë shkatrimtare në fush betej. But you're talking dozens of submunitions. Flitet për 10 municione që shpërndahen në terren. Ato do të ishin të shkëlqyera për të përdorur kundër aeroporteve për shembull, sepse në thelb nëse do të kishte avion në pista, mund të shpërndahen municionet në të gjithë aeroportin pa patur nevojën të shkatërrohet pista. Në fakt është mjaft i vështirë shkatrimi një piste avionesh, shpjegon zoti Saville. Hard to destroy a runway, but if you could blow up all of the helicopters or the aircraft that are preparing to launch. Pa këtë teknologji perëndimore, Ukraina ka goditur rregullisht Rusinë me armë të prodhuara në vend, disa prej të cilave madje mund të përshkojnë distanca deri në 1000 km, por Kievit i mungojnë sasitë e mjaftueshme për të bërë dëm serioz afatgjatë. Ukrainians do have some very long range weapons in that they are developing their drone program. And some of those drones have flown distances of 1000 kilometers. Me zhvillimin e programit të tyre të dronëve, ukrainasit kanë përftuar disa armë me rreze të gjatë veprimi. Dhe disa prej atyre dronëve kanë fluturuar në distanca prej 1000 kilometrash. Pra flitet për tre fishin e distancës së raketave ATACMS. Dallimi është se dronët mbartin mbushje më të vogla, kështu që nuk janë të efektshëm kundër objektivave të mbrojtura, thot zoti Saville. Those drones carry smaller warheads, so it's harder to use them against protected targets. Ukraina u ka kërkuar aleatëve të saj perëndimor armë me rreze më të gjatë për të ndryshuar balancën e fuqisë në këtë luftë, ku Rusia ka burimet më të shumta. Ukraina shpreson që armët do të ndihmojnë në dobësimin e fuqisë ajrore të Rusisë dhe të linjave të furnizimit që i nevojiten për të bërë sulmet e përditshme kundër Ukrainës.